përshëndetje të dashur shikues të DTV-s, mirë se po takohemi edhe sot në kuadër të programit të pasdites së Dita me ne. Është hënë, javën e kemi nisur mbar, pasi që është edhe 17 shkurti dita ose përvjetori i pavarësisë së Republikës së Kosovës, kështu që ju uroj gjithë qytetarëve të Republikës tonë gëzuar ditën e pavarësisë. Ku ka më mirë se me nisë këtë ditë ka gjithë të bukur me sukseset e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Sot do të flasim me një grua shumë të fortë, një grua shumë e fuqishme e cila është gruaja e vetme në trojë qytetare që ka hyrë për të dytën herë në librin Guinness. Tashmë e kuptoni që me mua në studio është Arnora Fejza Idrizi. Përshëndetje dashur, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Fillimisht urime e dita e pavarësisë të kemi nga Skënderaj, një vend i cili ka jep shumë vendit ton për me arritë këtë ditë që tashmë po egzojmë. Urime edhe juve gjithë popullit shqiptar. Faleminderit shumë, urime edhe për suksesin e dy që e ke bu në librin Guinness, tashmë veç je familiarizu me këtë librin Guinness, kështu që me që kemi për hirtë parë në studio do të shkojmë nga dalë nga dalë dheri të suksesi i dy. Flasi fillimisht për këtë atë parën që veç edhe i ke pranu certifikatën e librit Guinness. Po, me qenë se arti origami në Kosovë nuk është i njohur dhe më tepër njihet në Japoni, unë në fakultetin në edukim e pata si lënd. Dhe me interesoj shumë teknika dhe mënyra e këtij arti, se kështu që vazhdova ta studioj mënyrën dhe punën se si realizohet ky art. Kështu që duke pas ekspozita të shumta dhe aktivitete tjera, hulumtova që pse mos të bëj edhe një rekord botëror. Dhe pas që Franca e mbante një rekord të tillë, e kishim punu një lule gjigante, 5 metra diametri, kështu që unë e punova 4 herë më të madhe se ajo dhe rezultoi me sukses. Atëherë 4 herë ka qenë kushte apo çush e ke? Ndër rregullat e Guinnessit është që të i kalohet, domethënë rekordi aktual, domethënë të realizohet rekordi më i madh se si qeshte. Kështu që unë e realizova edhe më të madh ndërse rregullat e caktuara. Po. Të flasim fillimisht kur i ke lexuar rregullat e Guinnessit, ato ka duk diçka e pamundur që me ju përmbajt rregullave, pasi që e dim që shumica ndoshta tërhiqen kur i shohin ndoshta ato vështirësi gjatë rrugës. Ka qenë shumë e vështirë, se kanë qenë mbi 50 rregulla, secila rregull më e vështirë se tjetra. Gjithmonë frika ekzistonte se do të mundem ju përmbajt. Koha ishte limituar, brenda 8 orësh ta kryj këtë rekord. Nuk është e lehtë, sikur ta marrim një letër shumë të vogël, ta punojmë se jo një letër 13 me 13 metra, 169 metra katror. Është dashur të punohen në 27 thymje të arrijet një lule origami. Ndoshta teknika dhe modeli për syrin ka qenë jo shumë e bukur, mirë po vështirësit kanë qenë jashtëzakonisht mëdhaja. Normal, kur jemi këtu te një femër e suksesshme sa i përket botës së artit, kulturës së gjitha këtu, sidomos duhet me pas edhe përkrahje nga familja. Keni pas përkrahje pasi që e shohim edhe suksesin, po kur ju ke tregu për herë të parë synimin që po doan me bu diçka për me u fut librin Guinness, ju ka duke pamundur diçka? Kur kam bisedu me familjarët, ndoshta ka qenë pak e çuditshme, sepse mendonin se ndoshta unë nuk do të mundem të arrij. Mirë po, dëshira dhe vullneti im ishte shumë i madh, po kam pas një përkraje shumë të madhe nga familja, sidomos nga bashkëshorti, prindrit, gjithë. Po. Kurse letrat e këtu që shke arrit me i siguru, e dim që gjithë punë kërkan edhe e ka kostën e vetë shpënzimet e veta, që shke arrit ka pos njerës me zamërt madhe që tu kanë ofru, kanë mendu që suksesi Arnorës është edhe suksesi i Kosovës njëkosisht? Se për rekordin e parë ka qenë e pamundur me siguru një letër adekuate origami, atëherë unë me thënë të drejtën rrezikova, përdora letrën e gatimit ku ne gjithë e dimë që letra e gatimit përmban vajzë është shumë e vështirë për me u praktiku, me shumë vështirësi e realizova. Mirë po kam gjetë përkraje nga komuna e Skënderaj, cilët i falenderoj ku shpenzimet për rekordin e parë i kanë mbulu gjitha ata. Dhe kështu kam pas një përkraje të vazhdueshme. Po, përderisa po flasim për rekordin e parë, pra që ka qenë lulja gjigante, regjia na ndihmon që më i shfaqet edhe pamjet e asaj lule të cilën e keni realizuar. Tashmë në cilën hapësirë keni bërë lulën edhe ekziston ende ajo? Profesionale në Skënderaj në sallën e kulturës, jo aja nuk ekziston për fat keq, me qenë se nuk kemi pasur një vend caktuar ku punimet e mia të ruhen, është dashur që mbas xhirimeve se ne kemi shkuar me xhirimet për rekordin botëror në vend të dëshmive, atëherë është dashur që punimin ta tërhjekom, edhe pse ka qenë mjaft e vështirë për me u prish tëra ja punë. Edhe ke pas ndoshta ndonjë kërkesë që më marr një hapësir dikun që më urujt ajo, më u pas suksesi jot edhe pas shumë kohë edhe me kanë ndoshta shtysë edhe për gjenerata tjera, pse jo me konkuru? Se këtë pjesën e sigurimeve të punimeve do të me bë shteti, mirë po ne si rekordmen nuk jemi të siguruar akoma me ligj nga shteti i Kosovës, atëherë ka qenë e pamundur që punimet e mia
të sigurohen, po shpresoj që në të ardhmen, me qenë se kam projekte të mëdha, ndoshta do të ruhen. Atëherë këto janë shtysa për me po edhe projekte tjera në të ardhmen, besoj që po. Derse... Po, normal. Trasin fillimisht që shke arrit kontakti me Gjenese, dim që ndoshta janë procedura që do të me dërku e-mail, me prit përgjigje, me i tregu projektin të në gjitha, këto kusht ka ndimun këtë aspekt, e ke pas fështir, ato ditë stresuse që nuk e ke dita, apo të kthejmë përgjigje, ajo krit këto. Për me komuniku me rekordin, tash me ke aplikacionet për mes e-mailave në internet, atëherë unë kam pas menagjerin tim Dan Qarku, cilin e falenderoj gjithë pjesën e komunikimit e ka kryaj me rekordin. Normal kanë qenë pritjet shumë gjata dhe shumë stresuse, për arsye se ka qenë e pamundur ne me sjell një zyrtar të gjinisit në Kosovë, për shkak të kostos e lartë. Atëherë është dashur që të zgjedhim mënyrën e pritjes, është dashur të presësh 12 javë për një përgjigje dhe ka qenë jashtëzakonisht stresuese. Çysh kanë qenë ato 12 javë të ardhnorës në çat kuën që ndoshta ke menduar që puna jam ose nuk kam u pa kurrë ose kam qenë diçka shumë e madhe për krejt neve. Te rekordi i parë më erdhi një pyetje dhe më tha më trego letrën se ku e ke ble. Atëherë për një moment me humbi shpresa dhe thash se është e pamundur të arrij. Mirë po isha shumë e drejtë dhe i tregova që mundësitë mia ishin këto. Mirë po ata e vlerësuan teknikën e punës dhe gjithçka ka qenë normal, stresuese, mirë po në fund rezultati më jep të prap shpresë të vazhdoj. Po, kur e ke marr vesh për herë të parë ditën e parë që ke marr vesh që je pranuar për me vazhdu me procesin e punimit lulës gjigante, çysh je ndi? Cili u kanë personi i parë që ndoshta i ke tregu që më kam pranu dhe tash vishtu të me vazhdu me punu? Afër vetës kisha fëmijet edhe për një moment pash e-mailin që më shkruan të si tip, tash me mba një titull rekord, edhe ndoshta ndryshimi i zërit ishte aq i lartë, sa që fëmijet filluan të dorë rrokasin, me njëherë kontaktova bashkëshortin dhe familjen, ka qenë një gëzim shumë i madh. Po, dalin tash të rekordi i dytë, i cili po e bojmë për ndirë të pavarësisë Kosovës, po. Për atë edhe që jemi ndirë të sëtë, ja ke dhuru ndoshta një dhuratë edhe shtetit tonë me këtë rekord. Si lindi ideja me i bojës gjithë flamuj që ka një vendin e Kosovës një vazo, ke pas ndoshta dyshime me bojë dhe diçka tjetër, po pse bashkë vazo? Kur shikova listimet e rekordit, kjo mund të aceki që është veçantë për arsye se në listimet e tyre në rekordin botëror nuk ekziston një punim i tillë dhe është mund të them një krijim i ri. Kam dashur që përmes copave të letrës ta dëshmoj që populli shqiptar është i bashkuar në çdo sfidë dhe sakrificë. Vazoja e paraqet bashkimin dhe lidhmërinë e popullit ton, ndërsa përmes luleve kam dashur që ti paraqes dëshmorët gjithë ata që kanë dhënë jetën për këtë vend, ndërsa përmes flamujve ti falenderojmë gjitha shtetet që kanë njoftë shtetin e ri të Kosovës. Dhe këtu kam cek tek rekordi botëror se ky punim dedikohet pikërisht për ditën e pavarësisë të Kosovës. Po, e besoj që ndoshta kanë ai faqe ku mui me i pa gjitha rekordet botërore edhe po. Që është renditur edhe Kosova në këtë rast se ke po. Jap, domethënë ke bërë shumë për shtetin tënd saqë e ke futur në librin Guinness. Cilat kanë qenë plane tjera edhe pombesim edhe pak të rekordi i dytë, ke bisedu me dikon që ndoshta me pas një hapësir të veçante, sidomos pasi që është për ndirë të festës pavarësisë të Kosovës? Me qenë se une këtë punim e kam realizu edhe ka qenë e pamundur edhe këtë që të ruhet, atëherë edhe këtë punim për fatë keqë është dashur që të prishet, të tërheket, për shkak se nuk kemi pas hapësir të mjaftushme, po me keqja mund të them është që punimet e mija kësha pas dëshirë që të ruhen, jo të prishen, sepse ky punim ka qenë mund të them më i veçantë. Ka qenë një punë jashtëzakonisht e vështirë dhe të, mund të them që e veçantë aty është se është punu i tërë i pangjec. E gjithë lidhja është bërë pangjec. A jetu që mësë për pinin ato fletat e ato? Ka, po, ka pas moment kur kemi shkun më ngjes dhe kemi pa që punimi kishte marrë anën tjetër, atëherë ka ekzistu gjithmonë frika se këtë do të shembet, mirë po ne arritëm me sukses. Po, cilat kanë qenë rregullat që është thjesht me ju mbajt për me kriju këtë vazën? Është dashur që në ditë punojmë vetëm 4 orë, më tepër jo. Nëse më falë që të ndërpres, 4 orë, të përcjell dikush që aty në 4 orëve, kime dërgu një raport që ke punu 4 orë, apo qysh ka qenë? Me gjirime duhet me u dokumentu, edhe duhet me pas dy profesora mbi këqërs, që kanë qenë gjithkohën me mu, një arkitekt, po ashtu 8 nxënës, duhet me qenë dëshmitar, me qenë se si që cejka ka qenë e pamundur me sjell zyrtarin, atër gjithë shka duhet me qenë e dokumentuar. Do me thonë kritike pa sa për vetës. So ka qenë e fështirë arbënur me i gjithë këta nështëta profesorët e kam pas edhe punën tjetër përveç angazhimit që janë marrë me ty në zonë, sa gjithashtu
tu i parë para sysh procesin e mësimit e gjitha këto, sa kanë qenë e vështirë me gjeti për kraje edhe nga ana njerëzve për me të qëndru pranë? Unë i falenderoj shumë profesorat, nxënësat, vërtet nuk ka qenë edhe shumë e vështirë se kur kam tregu idenë dhe planin, ata kanë qenë të gatshëm që mënyrë vullnetare ndoshta dhe jashtë orarit punës të punojnë në orë të tëra. Kanë tregu gati shmerin dhe më kanë përkroj ashtë zakonisht shumë. Ka pas rast që kemi qëndru deri në orë të vonat natës, me qenë se me formimin e copave të merë kusha dhe është dashur 6 ditë në 9.000 copa me i përgadit. Mirë po kanë tregu gati shmeri dhe unë i falenderoj shumë. Po, edhe sa i përket vazos, cike që i ke futët e dëshmurët e vendit tonë, dhe me thonë në mënyrë simbolike e ke po këtë gjë. Ka pas diçka tjetër që kështë pas qef me kanë pjesë e vazos, apo janë krejt ato që edhe ti? Unë kom mendu që e kom kompletu, me qenë se kjo punim do me thonë përmbo një mesaj shumë të madhë para që të poplin si që cejka dëshmorët, sepse falë gjaku të tyre në i sot jemi këtu ku jemi, dhe unë kam dashur që të bëj diçka në mënyrë që edhe unë si qytetare këti vendi, që mos të harrojmë, do me thonë, gjaku në tyre, po të bëjmë diçka të madhë të i përkujtojmë mënyrat e ndryshme. Po, fillimisht, cilët janë fjallët që po qarkullojnë në Skënderaj për arpënorën, po të bëjmë mundim mirë sa po delë, do shta jashtë dhe po të akon njerës tjerë? Ndoshta më shumë ajo pytja se si po mundesh me ja dalë një nënë e tre fëmijëve për kujdesja që është e vazhdueshme në shtëpi me qenë edhe kujdestare gjitha ato, mirë po kur të është dëshira e madhe dhe vullneti pa tjetër që ti mundesh me arritë, ka shumë fjallë dhe komentet mira, kështu që po më shtynë me vazhdukla. Kështu që i ke bo krenar krejtë, jo me Skënderajnë po dhe Kosovën. Dualim pak para rekordeve tua, po flasim për jetën tënde, ke qenë edhe edukatore, apo? Po. Ke punu si edukatore. Është profesion që ndoshta mendon me u këtim të njëherë, apo ke qaf tash mu marrë vesh me këtë pjesën e artit? Pjesa edukatore, së cilën e kom realizu me shumë dëshirë dhe knaqësi, është ndoshta mund të them një punë më e madhe që e kam bërë, sepse atë diturinë time dhe gjitha gjërat që unë ndoshta i kam arrit në jetë, i kam bërë tek fëmijët që janë gjëja më e bukur për neve, edhe këtë teknik arti unë e kom zhvillu edhe në institucionin parashkollor, me qenë se është shumë e rëndësishme, sepse arti origami zhvillon fëmijën dhe rritë fantazinë e tyre. Do më thonë ndikon në çdo fushë tek fëmijët parashkollor dhe nuk e din të ardhmen si dihet. Po, është arti origami se cike që vjen nga kultura japoneze. Po. Qysh e njoftu fillimisht më the që në gjatë studimeve. Po. Çka të ka të rjek shumë që je kopte arti i origamisë? Me qenë se ky art, domethënë, ta mundson me kriju një figurë, po të kthesh prapa jo. Dhe është një art që të qetëson, mundson me kriju gjëra të reja, gjëra të bukura. Ndoshta ka raste kur ndoshta nuk je dhe shpirtërisht mirë, e gjen veten shumë qetë, është një art që gjithçka të bukur gjen në të. Dhe mund të them është i veçantë për arsye se teknika dhe mënyra e letrës sjell figura të ndryshme sa që mundesh me u mahnit nga ajo figurë që mundesh me kriju nga letra. Po, mendon diçka tjetër me kriju me origamin, lule vazo, diçka ki tjetër që se the që ta mundson me kriju çdo figurë. Po. Çka ki qef tjetër me kriju? Pa marr parasysh çfarë plane ki, e di që ndoshta ki plane dhe figura tjera mendje, po çka e kishe bërë tjetër me qef? Një dëshirë të madhe që e kam tashme, unë e kam apliku, edhe pse s'po du me e bërë shumë publike. Për shkak se nuk e di sa do të gjejnë mbështetje, sepse është një projekt, mundem me thonë që është 1200 metra katror, edhe është lidhet prap me shtetin e Kosovës, dhe është një vepër jashtë zakonisht gjigande, ku me të posynoj me sfidu një shtet tjetër. Dhe kam dy projektet pranume, po pres tash sa do të reflektoj shtetit më përkra për këto projekte tjera. Arnura, cilat jënë benefitet që i sjell libri Guinness, dhe me thonë personalisht juve, edhe shtetit tonë, në gjitha këto, pasi që jemi mësu veç me i ledzu ato si kuriozitete dhe nuk është që kemi hullumtu shumë se cilat jënë benefitet që i sjell një personi, veç me nërështë edhe këtë vendit. Gjithë me ndojnë se në tash kam fitu rekordin dhe njëmë bërë ajo fjalla më e madhe që po qarkullon një milionere. Mirë, po mund t'ju them që kjo nuk ekziston, për arsye se rekordit shpërblen vetëm një certifikat se ti po e përfaqëson shtetin tëndë, mirë po shteti Kosovës është ai që duhet t'a bëj pjesën tjetër në mënyrë që ti po e përfaqëson botë. Mirë po, deri me tani, kam sjell dy rekorde dhe asgjë njëherë nuk
kam marrë. Se ke marrë shpërblime. Kurse sa i përket vendit tonë, çka i duhet Arpnorës konkretisht, si për kraje morale, ashtu edhe për kraje financiare, gjitha këto që më i arrit synimet e tua aty ku dëshiron? Unë kisha dashur që të përkrahem mënyrë normal morale pa tjetër, po edhe materiale. Tash më që ke fitu, më ndonë këtë përkrahem morale nga po, qëtëni. Nga gjithë. Mirë po, edhe ona materiale ndikon shumë për arsye se ti nuk po mundesh me arrit, me qenë se po është stresi i punës, e ki edhe stresin tjetër që ndoshta nuk po mundesh me ja dalë me shumën e cekur apo shpenzimet e gjitha ato, sepse me sjell një rekord nuk është edhe e lejtë. Mirë po, kam pas një mbështetje të vogël deri me tani, më ka përkra Ministria për Kulturë, Komuna e Skënderajt, Qendra Tregtare Arjeta, mirë po, po pres tash një përkraje më të mëdha. E po tash shpresoj pasi që me formimin e qeverisë tre kemi edhe një administration krye, kështu që besoj që femna të mbështet femnën, sidomos kur vjen fjala në këtë rast. Edhe unë po shpresoj. Po besoj që ndoshta do ta vlerësoj punën time dhe do të më përkroj. Po. Kurse në vende të tjera Arpnora kur dikush të ndihmon për me arrit rekordin ashtu siç e ke pasur edhe ti stafin tënd vullnetar, paguhen apo çu shkon kjo procedurë? Flas për vende të tjera që më di që ndoshta edhe në këtë rast duhet më pas mbështetje. Unë kam holumtu edhe për vende të tjera, normal që në vende të tjera rekordmeni është i trajtuar më mirë se në Kosovë, për arsye që shteti i ofron mbështetje, i gjejnë sponsorat, Ministria e Kulturës i e përkroj, e të gjithë bëhen bashkë dhe e përkrahin. Gjithë shka më mirë është. Po, përveç artit e origamis ke pas, ndoshta ose ki synim që me thynë e rekord tjetër në për fusha tjera? Po, kam plane dhe ide tjera, me qenë se mund të them që kam një shkallësi të veçantë se sa i përket artit në gjitha fushat e gjej vete, nuk është vetëm arti origami, po shpresoj, po hulumtoj çdo ditë. Atëherë kjo po më duket pas ka hyrë në qafë tash edhe në zemër, tu ka bëhë dhe pjesë e jetës tone. Prej sa në tash përbëhet familja e Arpnorës? Bashkëshorti dhe tre fëmijët. E që i përshëndesim gjithë. Faleminderit shumë. Prej tre fëmijëve, shë ndoshta një Arpnorës e vogël aty që po përzihet në këto punë, po të ndihmon, ndoshta me ato ndihmat e vogla që më tu afrumet në ato për e krit këto, e interesume në këtë aspekt. Me fëmijët punoj jashtëzakonisht shumë, edhe pse i tërheq kjo punë, mirë po mund të them që djali i vogël është ai që më tepër. Ai që është interesuar më shumë. Kjo është ai. Po tash më vetë që dhe i kin shpe. Sa i përket rekordit dytë ose të parën, e di që më duket ke punuar edhe në shpe bashkë me stafin tënd. Për cilin rekord bëhet fjalë? Për rekordin e dytë. E vazos. Po, 10 ditë kemi punu në shtëpi. Kemi formu copa. Shtu bo shpia. Krejt letra. Kam pas ndim sa në zënë se cilë t'i falenderoj që nuk e kam kursy vetën dhe rivonë, si që cejka, kur kemi dal nga dhoma, ka qene mbushur, sa vetëm hapsira e derës kam vetë, e pa mbushur me qese të najlonit me copat letrës. Do me thonë 6 ditë në nëmi copa, mundesh me paramendu. Me dalë vetë. Kur jemi ti letra, sa ka qene e fështirë me i gjithë në gjyrat e letrave, ndoshtat lojnë e tipit letrës, ka qene shumë e kushtushme, gjitha këto? Ka qene shumë fështirë, mirë po se ndër regullat e gjinisit do të me qene letër origami, që i përgjigje, do me thonë atyre. Atëhere une kontaktova me Europrintin dhe këta më siguruan gjithë letrën. Normal që kanë bërë edhe një zbritje, mirë po edhe pjesën për mbushjen e vazës e kanë bërë gratis, cilët i falenderoj. Po, gjenisin tjetër që i ke apliku, do më thonë, është bi 1.000 metra. 1.200 metra. 1.200 metra. A i ke me ndu më i qik, a i ke me nu, ku do me bo që atë hapsi? Po, mendoj me siguru një ambient hapur, me qenë se këj projekt përmban shumë gjërat bukra, po mendoj me realizu një hapsir, mirë po e kemi pak probleme dhe kohën... Kushtet dhe atmosferike, janë këtë problem që mujtë me ta për një ditë... Po, me shkatron dhe është ta kritë punën, mirë po duhet me gjejtë një ditë që na u përshtatet edhe neve, edhe duhet me qenë një stafë jashtë zakonisht i matë, po shpresoj që gradualisht i bëj përgatitjet edhe të fillaj. Fillim i shpresojmë që do të pranohet edhe si projekt në Guinness. Si ju bënd të ndihet Arpnor që jeni femna e vetme në trojët shqiptari që keni hynë në Guinness, gjithashtu dhe femna e vetme më duket me shamë? Po. Ok, si ju bënd të ndihet? Gjithmon ka qenë ndraime. Kur diskutojisha për rekordin, ndoshta gjithë më thanin, është vetëm një imaginate jotja dhe asgjë më tepër. Mirë po,
ajo ëndra ime gjithmonë shkonte tu përforcu dhe mendoja pse unë mos mundem me realizu, kurse dëshira nganjëherë mbi zotron. Dhe jam shumë e lumtur. Vërtet jam e lumtur sepse arrita atë çka deshta. Po. Dhe punën time mua më thon 10 vjeçare që e kam bërë si një institucion si çdo aktivitet tjetër, sot rekordi botror e vlerësoj drejt. Nuk më paraqyjkuan, nuk më pyetën si dukem. Ata thjesht më than vetëm aftësitë tua dhe punën tënde. Dhe jam shumë e lumtur, shpresoj që kjo drejtësi ndoshta po shprehem jo mirë, të mbi zotëri edhe në vendin tonë, të jemi më të përkrahur, të jemi më pak të paraqyjkuar dhe të jemi më shumë të vlerësuar. Po, e njëkohësisht është edhe përgjegjësi shumë e madhe që ti e ke mbi supët e tua, pasi që përveç që përfaqëson veten si Arnor, përfaqëson edhe gjithë vendin tonë. Po. Kjo është më e rëndësishme. Arnora, e dim që edhe këtu ka shumë paraqyjkime që ndoshta nëse një femër me shami nuk mundet me arrit shumë suksese në jetë, nuk ti ndoshta ke qenë shembulli kryesor që jo që mund është me arritë sukses veç në vendin tonë, po tashmë e njohur edhe në gjithë botën. Ke pasë ndoshta si diskutime në rrethin e ngushtë, në shoqëni, e gjitha këtu? Me qenë se une nuk e vras mendjen shumë për paraqyjkimet, kam dëshirë që me punë të mbindi njerëzit, se edhe pse jemi të mbuluara, ka shumë femrat e zonjat, që janë aktive në çdo fushë caktune, mirë po këtu nuk na jepet shumë mundësia. Mirë po, ne do t'a dëshmoj me punë, se edhe pse kemi mbulesën, s'do të thotë që kemi mbuluar trurin. Për kundër asaj, ne hulumtojmë, lexojmë, studiojmë, jemi si të gjithë tjerët, mirë po se cili njëri ka të drejta jetoj jetën e vetë ashtu si duhet, edhe është e drejtë dhe lirje se cilit njëri veshja po... Normalë që është e drejta, ndoshta themelore ose parimore e një njëri ju. Të flasim edhe për dorëzimin e certifikatave, që shkon procedura krejtë dhe risati veç i merë dhe i kituat këto të certifikatë? Me qenë se menageri im ka qenë Lunder, edhe për mes tina certifikatat më kanë ardhë. Ai për momentin është në Kosovë dhe po presim që Komuna Skënderajt shumë shpejt bëj një ceremoni për shkak ardhjes e certifikatave dhe pëso në këtu për hirtë parë po e promovoj certifikate. Akoma nuk e kam promovoj diku tjetër. Që e para që po e promovoj në këtu. Qësh është kjo ceremonia, ka mblidhen, kime thonë, dështa, kime dalë aty me thonë ai fjallë rasti e krit. Po zakonisht ceremonia bëhet do me thonë nga kryetari Komunës Skënderajt, pa tjetër që do tjetë edhe një fjallë rasti nga onë, do të mblidhet i gjithë stafi, do të ndohen mirë njohje për gjitha ta që kanë punu ke drejtim, dhe do të organizo diçka. Po, normal, si që ta në këto mbledhitët që bohen. Arnora, unë të falenderoj shumë, e di që kemi fol për dy rekordet që tashmë edhe veç je në librin Guinness. Nëse ka diçka që ndoshta duesh me shtue që unë kom hajru, atëherë gjitha minutat jenë të rezervume veç për ty. Falenderit shumë, në deshta mi falenderu fillimisht juve dhe mi vlerësu shumë për angazhimin e juaj, për punën time. Ju dëshiroj shumë suksese dhe Faleminderit shumë ty, dëshiroj shumë suksese. Inshallah krejt ato projekte që i ki, sa i përket librit Guinness, kanë me u aprovu, edhe kemi gjetë mbështetje ashtu siç duhet nga institucionet tona, ashtu dhe nga njerëzit që na rrethojnë, edhe që gjithmonë kemi na e bo krenoni. Faleminderit shumë, po shpresoj. Tani të dashur shikues, bisedën shumë të këndshme këtu në studio, po e përfundoj me një blog marketingu, ju qëndroni me ne, jemi prapë këtu.